Cami ka dredhu nga rruga e Zotit. Ka ba hajninë n'katun në pronë të Nertit Nik. E sot jemi mbledhë këtu me vullnetin e të madhit Zot kjoftë lëvdu që i mkatnumi të penohet tuj ba rrugën e munimeve për të shly sakrilegjin. Përpos kësaj, i mkatnumi Gjin ka fy të Nertin Nik me fjalë të rana e të papëlqyme për një të krishten. Tuj dashtë me vu edhe dorë mi te. A është kështu zotni Nik? Po. Jo. Çdo mysafir pra i kësaj bote kur ban mëkat kësisoj, duhet me e shly nëse don me shku i papërlym te i lumnushmi. Ja guri Gjin. Si more guri, deri këtu kam rrejt punën. Gjin, thash ja guri? Për hatër të Zotit, Dom Mark, Unë nuk kam vu dorë në gja të huj, e nuk kam fy kërkënd, e n'daçi me e ditë, të tjerët më kanë fy. Mos, Gjin, mos e rano shpirtin ma tepër edhe tuj rrejt. Kujto urdhnimet e Tënzot që thotë mos me rrejt. Mos më korit, Dom Mark, unë nuk rrej e s'jam tuj rrejt kërkënd. Po ti je tuj e dënu, o Dom Mark. Po Gjini është sjellë gjithmonë me urti. Po ky është burrë i drejtë dhe i ndershëm, more. Rani, more, mos flitni pa ditë gja. Ça me ditë, or Nik, na e thuj ti? Po na njohim për të mirë, apo jo or burra? Po njashtu. S'është e thanë që edhe i miri të mos mkatnojë. Po ai ka vjedhë dhe për këtë vetëm penimi ka me ia shly mëkatin. A është e vërtetë o Gjin? Në qoftë e vërtetë duhet të penohesh. Fol mor Gjin, fol! Unë nuk kam pas bukë te shtëpia. Nër ju kam lyp, po dorë kërkund s'kam vu. Po, po. Kjo është e vërtetë, Dom Mark. Nga kafshata jonë i kemi dhanë, apo jo, or burra? Po, kena dhanë, kena. Pse kërkon qyme në syun tem, Dom Mark, e nuk shef trau në sytë e Nikës, Ai zotnia që ke përbri është tuj rrejt, por kokrra është tjetërkund se na i kemi do hesape të vjetra bashkë. Urdhnimet e Zotit janë për gjithë njësoj. Po ai thotë mos me lakmu gjanë e huj Dom Mark. Rrudhe gojën Gjin, se nuk e di me ne nuk do të jesh i denjë me përmend emrin e të madhit Zoti qofshim falë. Çdo gja që hyn në gojë nuk e nyn njerin, por çdo gja Që del saje e nyn njerin. Pra në paqe në urti Gjin. Lum ata që janë të butë se ata do të trashëgojnë jetën e amshume. Ky më ka vjedhë bukën. Nuk është e vërtetë. Ti më ke grabit tokën me të padrejtë. Më ka grabit mundin e krahëve të mi, kafshatën e fëmijëve. Ty more të kanë pa tuj vjedhë në tokën time. Fol! Po, me këta dy sy e kam pa tuj ngarku misër. E në mos klofshtu m'u verbofshin që të dy. Hë more se nuk është e vërtetë. Buka e tjetërkuj nuk kapërdihet. Ti e ke vjedhë atë dhe ke ndëshkimin e Zotit. Por ai është i mëshirshëm. Unë nuk po të kërkoj hakun e kishës që na ke borxh, atë po ta fal. Po për atë që ke ba Gjin, ngreje gurin. Nuk thotë Zoti kështu, Dom Mark. Ngreje mër gurin e sillu rreth kishës. Ngre mër gurin. Kush ngren gurin, mban turpin mi vete për tanë jetën, e turpi nuk më takon as mu, as fëmijëve të mi. Atë që penohet i gjithëpushtetshmi gjithmonë e ka falë. Ai që e gjeti jetën e vet ka me e humbë, por ai që do ta humbi jetën e vet në dorë të Zotit, ai do ta fitojë atë. Mos e përbuz mëshirën e Zotit. Ngre mër Gjin gurin. Për penesë, pra, kur të fillojë mesha, ngreje gurin mi shpatulla dhe sillu rreth kishës, të tjerët kanë me u lutë e ti manej rreth kishës ke me iu lutë të madhit për me të falë mëkatin. Dom Mark, mos më rano para gjinjes. Ti vetë ke ranu veten, Gjin. Kur ju të filloni me dalë nga kisha, ky ka për të qëndru pranë derës për të kërku lëmoshë. Epni. Dom Mark, mos më rano para gjinjes. Dom Mark, në emën të Zotit, mëshirë. Po Zoti don penesë më parë se me lyp mëshirë ze. Zoti nuk u del krah atyne që nuk penohen. Penesa është përtrimja e shpirtit dhe rrëfimi është shfaqje e penesës. Në emën të Atit, Gjin. Gjin, vëne gishtin n'kry. Po edhe tjerë kanë ngrit gurin, penoju, Gjin. Hajt pra. Fillo. Ati ynë që je n'qiell, shejtnu kjoftë emri yt, ardhtë regjnia jote, baftë vullnesa jote, si në qiell ashtu n'dhe, bukën tonë të përditshme jepna neve sot. Hajt Gjin! Thuj more lutjen! Dhe ngre gurin po të them. A do me ta hjellë në mi shpinë? Tregoi Gjinit se penesa përpara shtëpisë së Zotit është gjithçka. Lehtësimi i barrës së jetës. Shpirti lirohet brengash tu i hedhun tej rrobën e kalbët. Penoju, Gjin! Jo, besa. Nderin e burrit nuk e shes as me jetën teme. Unë nuk jam hajn! Ty të lini këto ditë një fëmijë. Dhe fëmija ka me të met i papagzum, se ti metesh i mallkum i kishës, i pa fe. Dhe ti e din mjaft mirë se fëmija i paemën asht pjellë e djallit. Po tash si thu, a penohesh Gjin? Mos deri këtu, or, zotni, mos deri këtu, po e dënon shumë rëndë. Po engjëlli pa krah nuk nxirret në treg, o Dom Mark. Pjella e djallit asht engjëll me brina, thonë librat e shejta. Hajt pra. Ngreje mër gurin e ule hundën përpara shpisë Zotit. Ngreje gurin. Mallku qoftë penimi! Do të ngordhi si krymi në mshikëzën e vet, si breshka do të iket zvarrë, tu i hangër dhe, si iriq i dimnit do ta tresi dhjamin e vet, Por kokrrën e misrit nuk ka me e pa me sy. Krym i mallkum! Pasi trilluat hajninë e Gjinit gjithnjë të panënshtruar, na kurdisët mallkimin e famshëm. Kështu që vajza e Gjinit mbeti pa emër dhe i tërë. Lumshin këmbët e u kënoftë zemra, or trima. Trimat për trima, or brajnë. Arre, kohët besa pata me kcy vetë këtë valle këtë ditë agrarit, po s'ju bëj kohëve. Besa ma mirë se kush do kishim me kcy e. As muj, muj, As ishte kënë gjallë Gjini i shkretë. Ai ma i pari do t'i kishte thy kamt për këtë valle. Ju një tri e s'e mani mend. Po bash te ky gur ka pa ndodhë. Edhe ai shkoi i dishrum prej copë tokë more burra. Eh, ko si fort ka qenë. Po si thua, Kol? Eh. A do i marrim tokat e kapidanit? Unë se kemi punë dhe me tokat e kishës. U çka për t'u drill Dom Marku. A lum një e goj. Tokat e kishës, tokat e kishës nuk ve kush dorë, or ti Kol. Ashtu është, orze. Ja, ato toka ja lënë kishës për shpirt. Unë për hesap tem nuk ve dorë në ta. E sa për tokat e kapedanit? Hallall na qoftë! Hallall na qoftë! Jezu Krishti! Gjithmonë në jetë. Gazi dhe kanga për herë në zemrat tuja. Mirë se na ke ardhë Dom Mark. Sot po dajmë toka. Po atëherë, i bini kumonëve që të mblidhen sa më shumë njerëz. Po s'ka kthy gjuhën Dom Marku pra. Po gjithkush e din atë Dom Mark. Kumon lë mos i bje se s'ka dek kush. Jo mor Kol, jo, për festë thash. Për festën e tokave, se edhe Krishti i vobekt ka pas qenë. Ai s'ka pas asgja. I ka dash shumë të vobektit dhe i vobekt u nda kësaj jete. Veç ky prifti jon po ja nxin faqen pra, me thënë drejtë. Po unë e di se edhe me kapidanin ton, Krishti s'ka shku fort mirë. Kanë kënë gjak. Edhe sot është tu bo qefe tu hongër mish dhiu trash. Është gjë si po i marrim tokën kapidanit. Mos e merr nëpër gojë të në zonë, Kol. Mirë thot Dom Marku, or ti Kol. Nuk ta ka dhanë kush atë drejt me na prek edhe në fe. Në fe, tha? Po, po. Dhe këtë e thu këtu në shesh burrave. Po se ka me zotin, ja, pa me priftin e ka. Po si do me qenë feja, është fe, or ti. Paqe, Zef, paqe. Se dhe vetë i lumnushmi i ka zgjidh punët me paqe, me urti. E, po tokat s'i more me paqe me urtinë, pra. Pa me gryt pushkës i Mirë, or ti. Veç Kola tha se Krishti po ban qejf. E po han mish dhije. Po mundet m'u duru kjo mor burra. Me të prek tjetri edhe në fe. Po ti u s'thash mish dhije more se, po thash mish thiu. Po kur lindi ai, delja ju gjind pranë. Delja, delja. Po, delja e urtë, e butë. I biri i zonjës të bekume, asht munu gjithmonë që edhe anmiqtë e vet, t'i kthejë në rrugë të drejtë me paqe e me urti. Ti Zef e din anmiqtë e kryqëzun atë, dhe ai tha fali o Zot se nuk dinë çka bajnë. E mor Kole, e more vesh tash, ça është Zoti? Dhe nuk ha mish dhije Zoti. Thiu, thiu. Thiu, thiu. Po s'thash gja të keqe more burra. Thash se Krishti po gëzohet me ne, sot që po ja marrim tokën kapidanit. Vetë Dom Marku tha se është zoti i vobegëve. E pse s'bën qejf me ne more sot që po marrim tokat? Po dhe i ka thanë, nësa mundet një deve me kalu nëpër birë gjylpanës, aq mundet dhe një i pasur me kalu nëpër derë të parajsës. Kush vdiq i vobekt, atij i takon me trashëgu parajsën. Po gjinit Dom Mark, a thu ka me i taku? Cili? Gjin Camit, që ke pa dasht me sjell me gurë këtu rrumullak. Po, besoj se I vobekt ka pas qenë i shkreti. Pa atëherë si mas tetë, edhe Krishti ka qenë komunist, se ka pas i në pa. Jo Kol. Dhe na të përvujturit e tij të vobekt e kena kalu jetën. Tu e shty shpirtin në munime për me i bind njerëzit se janë musafirë të kësaj bote dhe nuk u takon veç se dy pash tokë. Po dhe ti boll i ke një dy pash tokë, o Dom Mark, po që do tonë atë. Për tokat e kishës po ban fjalë ti Kol? Po mana për tokat e kishës, po. Pasha zotin more burra boll të shërum jemi për tokë. Por në trojet e kishës nuk ven kush dorë. Edhe ti me ne? Po edhe unë njeri jam mor bir. E njeriu duhet t'i kalojë ditët e veta në gaz e në paqe. A e ke pas njoft Dom Ndre Mjedën? Dom Ndre Mjeda ka qenë burrë. Po, burrë i mençëm fort. Më kujtohet ka shkrujt edhe do kangë. Mirë se di u do kangë. Për shembull, po vjen dimni me kos në dorë. Gjethe bari ka kosit. Fësh kja pa. Po, gjethe bari ka kosit. I thot vedit me za pak. Struku, struku, mër Dom Mark. Harrove kangën më të bukur. Noni? Harrove kangën më të bukur, thash. Urnoni. Kjo botë bylbyl për gjithë ditë ndrohet. Bin poshtë të naltit e i vogli çohet. Të lumtë goja. Dom Mark, a të kujtohet ai gur? Ah, kanë kalu shumë vjet qysh atëherë, por na kurrë s'e harrojmë. Perëndia ma parë du të kishe dënu Dom Markun. Ky ka ba sakrilegj, jo gjini i shkretë. Në emër të Zotit, a ban me e ngrejti? Në emër të gjinit don me thënë. Po unë, unë nuk kam mëkat penimi o burra. Atëherë në emër të djallit, çoje gurin. Ke më larg të mrapshtit. Kush është i mbrapshtë në këtë mes? Jemi ne që po marrim sot toka që i kemi punu brez pas brezi dhe s'kemi pas as bukë me hangër? Asht Pali? Djali i atij gjinit që ti ke dash me dënu me sakrilegj tu e ngrit gurin e turpit? Asht Cuca që e ke lanë pa emër? Apo është pushteti popullor që po e merr tokat edhe kishës e po na i ndan ne? Tokat i kemi tonat pra. E s'i punojmë as për kapedan as për kishë. Mirë e ka thua burrë. Në hak të kishës kërkush nuk mundet me u përly. Se ai që ven dorë ka... Po, do të vëmë dorë, jo vetëm tokat e kishës, po dhe ato dreqit mallkum. Dhe do t'i ndajmë ashtu si ndamë tokat e kapitanit që ishte më i madhi sot në tokë. Ashtu do bëjmë. Na ka lënë amanet gjini i shkretë, Me e ngrit ti gurin Dom Mark. Ngre gurin! Unë jam lut gjithmonë për ju në emnin tuaj si rob të kësaj toke. Ngreje mër gurin aty! Ti, Dom Mark, zamet e ke. Taksiat? Lene, lene Dom Mark. Se këtë gur që na ka ranu tanë jetën mi shpinën tonë, do ta kapim ne ata hedhim n'grëminë. Kape burrë. Hajde. Mo, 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 bre. I, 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 i. Mos u mërzit Dom Mark, se edhe komunizmi do ta hajë kryt e vet. A e di si po më duket? Tamam si e gjarpni që tu e kru shpinën me dhamë helmon veten. Asnjëherë nuk kanë ba hajër zhelanët. A bahet pasuni me zhele? Njëherë ulkonjës i morën klysht. Ti e di si vazhdo prralla manej, Dom Mark. Por na do të kthehemi në trojet tona. Kryetar reforme me nda tokat fizi. Hej gjarpri i komunizmit! Duro Dom Mark. Ma mirë me e kafshu gjuhën se sa me e nxjerrë jashtë ate. Ashtu si ke pas thanë ti dikur. Na duhet me u lidhë sot se ky pushtet nuk ka si m'u luftu ndryshe veçse me plumb. Edhe me fjalë. Në emën të atit, kujdes për çdo veprim që do të bani. Goditni çdo njeri mas shpine dhe fshihuni mbas zakonit. A je burrë? Paça me nder. Si je? Mirë, si je ti? Mirë. Treg i madh sot, a? Po, treg i madh është. Oh. I mirë ky ujë i përroit Mjergull. I mirë boll, është i mirë boll. Bujrum të hamë. Jo, faleminderit, s'kam hangër. Mirë, si të kesh qejf. Ti nga këto anë je? Jo, grykë ujku. Paska ende rrugë me ba, dhe rruga e vetme është e lodhshme. E, më kot s'e kanë lanë të parët për shnetin a je burrë. Ka histori të vjetër ajo. A thu? Po, thonë se në kohë të Turkijës, meqë burrat shiheshin rrallë me shoi-shoin, i thonin njani tjetrit a je burrë. Të paça me ner, përgjigjej tjetri. E, kjo donte me thanë a je burrë i besës. Po, po. E kështu, ata lidhnin besë burrash me fjalë e banin një copë rrugë së bashku, ja si u takuam na të dy. Dhe që aso kohe meti përshnetja a je burrë. Dhe që ahere midis burrash nuk kish ma tradhti. Zakon i bukur i maleve ky, ha? Eh, ka pas boll zakone të bukura ti po thu tash se janë shkatrru. Po na marrin nëpër kamë gratë. Gratë? Po, e si gratë? Gruja është grua. Po, asgja të keqe s'ka këtu. Mirë, mirë, por unë kam marrë vesh se një gocë don me e lanë fejumin, e don me ba me vete edhe gra tjera me lanë burrat. Është e vërtetë, thu. Po ej, e ku ta dish? Ah, kisha qenë unë i jati ose i vllai, kisha me ja qeth kokën, në mos po do e shkyshe dy kosh si bretkoc. Po, njashtu është. Në Hirgen a dreqi e di thonë se ndodhet kjo kurvicë. Hm. Si the? Pse, nga Hirgeni je ti? Jo. Thonë se ka ndodh anej. Më fal ti, se tepër e hëngrëm kohën shoi shoit. Po du mi ra për shkurt. Hajt pra, rrugë të marë. Rrugë të marë. Fal me shnet fizit. Kujt the? Tan fisit, thash. Hajt rrugë të marë. Kurvicë e Hirgenit. A don me hangër, or bir? Nuk më hahet, moj nanë, jo. Na ka trupnu. Nuk ka ku shkon ma zi. Marre para Zotit, or bir. Njerëzit po flasin marë e mrapsht. Dikush ka thanë se meti në derë të Palit. Dikush se asht tu harbu me djemtë e botës, dikush dreqi e din se çfarë flasin. Besa boll pasken fol. Ka dhe ma. Dikush ka thanë se don me ba dhe shoqet si veten. U ka shku vajzave te shpia don me i bind me lanë fejun. Besa boll marre e faqe e zezë ba me qenë të vërteta. Po ruju bir se gjuha e gjatë marrja e botës ka qenë gjithherë. Këtë maje mend mirë sa fjalë pleqsh. Ruju bir rrenës, se rrena ka kamtë të shkurta, por bishtin e ka të gjatë. Po ç'me ju rujt, moj nënë, ç'me ju rujt? Ata thonë se dhe gratë e martume don me i da nga burrat. Po, të renë tame, grun teme, don me e marrë në përmbledhje natën. Fjalë bote, bir, mos gjyko me inat. Oj, nënë! Hej, lumë e lumë. Po ti e din se s'ka ba mbledhje me gratë natën. O, natën, ditën, ditën, natën, s'di unë. E Pal. E ç'është ky inat? A s'të ka shku pazari mara? Ma mirë është me pas inat vllau se gjinia. Pa i kot bren meraku për mu, Pal. Zani i ujkut të fton vetëm për në pyll, ori cuc. Unë më shnosh si molla ai më dha prish gjakun. Nigjon ato që thonë se unë nuk jam në rrugë të drejtë. Dhe ai e di se në gojë kanë zanë vend ato gjuhë. Mjaft ma! Fjalën e keqe s'mund ta duroj si do me qenë. Nami qeka ma i randë se mordja, po unë më nigjoj se çfarë flasin fshatarët. Janë fjalë gojësh, Pal, s'janë fjalë mendsh. Ata veç me ngatërru dinë. Hm. Fort po më rrekesh me i vu noj emën. Po emën ma të bukur e ke ti. E shpërdalun. A e din ti moj se çfarë do me thanë e shpërdalun? Mos, Pal. Mos. Po likushë? Ajo ma parë është jot motër, po mandej është dhe ime kunat. Si ta zuni goja atë fjalë? Traj moj ti! Dokra grash. A don me e lanë atë? Në tash përgjigj mu këtu se pasha zotin si bisha kam me të shky n'ke ba ndërmen me dredhu. Fol! Do ta lesh Fejumin? Po, Pal. Du me e lanë. Po Pal, du me e lanë. Po atëherë ç'kërkon emën më të bukur? Hm? Ç'don më tepër? E nive moj nënë? Po goja shfrenume, coftinë e zbulume, o bir. Unë s'të kam fy ndonjëherë. Ha, po ta thotë ajo vetë. Po ti moj gru, çka kishe me thanë ti? A po të pëlqen emni? Kurgjë. Hm, fort mirë je nanuris dhe ti. Ke dëshirë dhe ti me u kungu, he? Asht e shijshme ose kur ta jep prifti nga kupa e florinit. Mos ke qejf dhe ti me dalë fjalë rrugësh? Pal! Fol me mua, lene filën. Ti e din se dhe baba ka dash me e prish atë krushqi. Mandej mu mydhën në kolegj në Shkodër me më dorëzu murgesh. T'i lutesha Zojës Virgjin e veshur me të zeza. E pse? Gjynahet e kujt duhej me la? A thu se isha denu për tjertë, se zakoni pasa lyp mos e prish kusi? Drejt pastaj, nuk do të me dhënë. Ku don me mbyt motër zezën, Pal? Atje ku të kanë myt ty. Duroje pra namin nanë se shtriga cuc u rrit për turpin tand, temin dhe tanë krahinës. Po ku je moj pëllumbesh me jok mend dhe me i thes pupla? Ku je moj e urta, moj e bukra hirgenit, moj shtrigë e hirgenit? Pal! Pal moj! Foli, nanë, foli. A don me hangër, ore bir? Edhe me hangër im vdhau nanë. Nuk duja. Shko nuse, gatiti ti. Po nanë, një tash. Bij e nanës. Ai për të mirën tënde asht tu folë. Bota thonë dhe ai ka turp. Për ty kanë folë shumë gojë. Thonë se ke ba për vedi një tufë shoqesh e keni lidhë besë me lanë burrat. Haj nuk asht e vërtetë moj nanë, vetëm unë do ta le burrin. Mos o bijë se kjo ka m'u da me gjak. Zakoni i maleve asht i bukur por edhe i egër dhe njerëzit nuk i shkelin zakonet se përlyhet besa dhanë ke Zoti. Edhe po qe se Zoti i fal mëkatet, njerëzit nuk ja falin shoqishojt. Asht gati nanë. Shko pi, ço, ço ha bukë, haj, ço. Nuk më hahet nanë, jo. Mirë, lum nana, si të kesh dëshirë. Po unë kam dalë krah Para Palit pse m'je dhimt mori cuc Por boll t'idhta m'janë duk fjalët e bacës. Gojët e këqija thuj nanë. Po ka dhe gojë të mira që nuk i falin mëkatet. Ori cuc, a ke nigju priftin të mërkurën e përhime në kishë tu i hedh himi kryt njerëzve tu i thënë hi ke qenë e hi ke m'u ba. He pra, ky është njeriu. Po kjo rruga jote nuk dihet se ku ka funin ori cuc. Mirë, ti kryt ja gjete, po funin a e ke menu? Po nanë. Ha, po thonë se edhe ti po largohesh nga rruga e Zotit, me do punë pulatike, punë burrash të pahirta për gratë. Pa edhe në prehen djallit me më çu, nuk do të heq dorë. Mos o bijë, kafsho gjuhën. U qoftë larg. Po kallzoj nanës mori nuse, e çka bajnë ata atje në rini që nuk mlidhen një ullë? Kurgja oj nanë, kurgja, edhe Pali e din këtë. Po thonë se po bajnë pulatikë me shku në ullë të hekrit, larg gjinës e larg shpisë. Po nanë, po veç me burrat bashkë, thonë secila gru me dalë në arë e me punu me burrin e vet. Po kjo a bukur fort. Si me majtë pastër shpitë e mu kujdesu ma mirë për fëmijët. Edhe kjo s'ka ma mirë. Si me neru gjithkënd që punon? Po, bukur. Dhe kush nuk din shkrim e knim, po. mu regjistru në shkollën e flamabetizmit. Analfabetizmit, file. Alma flamabetizmit. Analfabetizmit. Mirë, mirë. Edhe kjo gjë me mend plakut. Patjetër. Dhe me hapun sytë oj nanë, se kanë miq dhe drivesanta që na duan të keqen edhe kësaj qeverie. File, Diversanta. Dir, drivesanta. Oh, ju duhet me ba punën tuj, pa u ngatrru në punët e botës. Çdo berr varet për kamsh veta. Po ata përzihen punën tonë o nanë, na nuk do t'i lamë me na vu kamën. Po, Oj nanë e Palit! Diloshja. Diloshe, moj. E moj nanë. A ti je, a? Unë kam e kry. Si je, moj Diloshe? A ke mujt, pa si ke të shpia? Mirë, tanë mirë jena. Cuc kanë ardhë gratë për në kurse po presin jashtë. Po ti futi mrena oj Dil, mos i lën jashtë. Oj tash. Nuse. Oj gra. Eni, eni, hajt. Hajdeni gra, mirë se keni ardhë. Si je ori cuc? A je ti mirë? A paska ardhë ti nanë Martë me dranën, a? Po, kam ardhë me pa se ç'po bëni ju këtu më kur. Mirë ja ke Si e nana Palit? Si e ke Palin? E nuse me nuse me velë. Si e nuse? Palin e A je sa mirë pas e baki pas ka. A je mirë? A je nana Palit? Si je? Urdhoni Si je? Urdhoni gra, Oj Lul! Lule! Kam fillu me knu i libër është fort i bukur. E ka emnin Sikur të isha djalë. Pale më herë ta shoh unë këtu. Po ti ka dalë hej ma, kështu. Ha. E për çka flet kjo maj si me i da burrat a? E të kështu ti. Ta marr shpirtin ta marr. Besa mori cuc nuk e pata me të keq. Për kryt fëmijëve s'desha me ngacmu kel. S'ka gja marr, s'ka gja, po ky libër tregon se vajza nuk duhet shitet. Si e ka emnin the? Sikur të isha djalë. Atëherë kishte me marr dy gra. Si im shoq, që preft e zeza e preft plakun e dreqit. Hajde në vend tash, se po i japim kaj fletore krona. Shkoj u marr. Ul mama. Që nuse? Kjo e di. Ulën. Ti? A po do dhe ti nanë e Dramës? Jo, kam ardhë me pa. A? Edhe ti Lul. Fillojmë pra. Kjo është germa A. Majeni mend. Kjo është germa e parë. A A Drane, thuje ti. Hajde, Drane, ço. A Lul, thuje ti Lul. Pik. Mirë. Pran thuje ti tashti. Thuje pran mos ki frikë. Hajt pran. Themi, mos ki tutë, ujem s'ka gja. Thuje ti file. Hajt file. Mirë. Hajt tash thuj dhe ti marë. A. Jo, jo. A. A. S'ka gja, do ta mësojmë edhe ma mirë. Vetëm mos e harroni këte, se mësimi fillon te kjo germë. Te germa A. A e përsërisim edhe herë tana bashkë? A. Gjatë kohës, armiqtë e atdheut tonë e kanë pas frikë mësimin e shkronjave, se me anën e tyne përhapej ditunia. A më kuptun? Me anën e këtyne shkronjave përhapej ditunia. Më kujtohet mësuesi im Nreka. Bante tre saat rrugë me ardh në shkollën tonë. Hynte në klasë edhe varte pushkën një goshe te muri. Po me pushka? Po po me pushkë. Na sot duhet të mësojmë me pushkë se kena armiq. Hangshin krenat e veta hangshin ori cuc. Veç na sa ma mirë me mësu, aq ma parë ja hamë krenat atyne. Po njashtu besa. Ai mësuesi Nrekë bridhte katun katun tu i thanë se Edhe vajzat duhet me shku në shkollë. Ai u mësonte fëmijëve kangë shumë të bukura. Kangën e Jaho Salisë, kangë partizane. Veç një ditë, kur ishte në mësim, nga dritarja iu drejtune pesë pushkë. Ju priftë e mara. Marë paç Pjetër. Ky çka do? Pjetër Zeka. Ç'do ky më jut? U, edhe ti don me mësua? Jo besa boll i kam këto mend, pa kam ardh me marrë marrë. Po ti, lene Pjetër se sa fillum kursin. Pa i s'ban me da shoqesh Pjetër. Boll i ka mend marë i dilë, sa më në dru se bëhet ma dishme se unë. Mos e ki atë frikë Pjetër, se sa për men e sherr burra tanë s'i ka kush. Hajt mor se sa do me mësu mara, marë ka me mbet e ty prap ka me dash. E na këtu vetëm po mësojmë Pjetër. Po unë nuk ju thash gja motra. Po dhe ju nuk me vetet mu pse kam ardh me i marrë veç. A ta them unë? Ke frikë besa. Unë nuk jam ngrit ndonjëherë prej grave që me pas frikë grun teme. Pasante na ka ardhë një mik dhe do të na falni. A nuk bën me prita? Mandej ti ke dhe nanën te shpia, je dhe vetë, lene marrën, le të mësojë me shoqet. Po që e ti thënë me nuse, miku te shpia e gruja në shkollë. Asaj i ka ardhë i jati, ço marrë t'ikim. Mirë ardhsh marë. Mirë ardhsh marë. A do më të që mos më falë. S'don me lanë kurs, o motra, ma ka thënë vetë Mara këtë gja. S'ka gja, do ta lej ma vonë se ajo vetë ka me e bin. Hajt, po, ne do ta marrim dhe ate. Tek e fundi dhe Pjetri si gjithë burrat tanë ashtu. Prani, prani, prani. Mandej ore cuc. Ju drejtune pesë pushkë. Pa i përmarre faqe të zezë të kanunit, se burrat nuk qëllojnë faqe fëmijësh. I shumë i Nrek. Burrë trim e i mençëm. Ai u vra për fëmijët tonë, ori gra. Na sot po fillojmë me mësu gjuhën tonë, që. Që është kaq e bukur. Ai do të flasin keq edhe për ne, por na nuk do të bahen në marak. Na marrshin të ligat e shtatit, ori cuc. Do të qesim pushkë mi ta. Ja, Ma na poj. Të germë që po mësojmë na sot, armiqtë janë mundu me e zhduk nga faqja dheut. Se tek ajo, ata kanë pa gjithmonë armën që ka m'ju hangër kryt. Pa janë po ata armiq që vranë malësoret tonë. Të mirën, shkurtën tonë. Të dashunën Martë. Tu i lanë pa nanë dhe Pashkën e vogël në djep. Pa i buzagazën Mërikë. Apo Dilën, të bukurën e krahinës. Ato u vranë pse deshën me dalë në jetë. S'bashku me tana gratë e vajzat e krahinës. Me punu e luftu edhe ato krah burrave. Tu i vunë n'jetë të tana mësimet e partisë. E ne sot, partia na thotë me mësu. Dhe ja tek fillum. Të shkretën e lanë pas një. Kur u kthy Ulkonja, u tërbu. Hodhi sytë nga mali kur larg, Pa bishën me klyshin e fundit në dhamë, i shpëtun lot. Uli kryt dhe tuj shiku gjitë e vet, ajo foli kështu. Gjitë e mi kanë m'u shterë, veç dhe ti o bishë, kryt tanë ke me hangër. Prallë e bukur, e? E qëllume mirë. Po, pa u mendu hollë nuk mundesh me marrë vesh veç. Ha, e bukur e bukur or Pjetër, po na s'po marrim vesh çka do me thanë me te se. Mm. Ty, po s'pëlqej, kafsho gjuhën, një gjuhë një tjetër ma të bukur. Ma të bukur, ha? Or Kol, hullu në gjoj, hullu. Jo, mërë se s'kam nej për pralla, po po pres Fizin me shokë. Laura, thonë, kish pas qenë vajzë e bukur shumë. Ajo pinte vesin e mjeset e lule. Ish vajzë lakuriqe dhe e patur. Laura jetonte në pyje dhe këndonte kështu. U, bu, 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 Vishin druvaret me prejtë. Kur kalojshin natën në pyll, Ndizshin zjarre. Laura afrohej m'u ngroh pranë zjarrit. Ata e kqyrnin vajzën e patur. Ajo i buzëqeshte. Ata çoheshin me kapën e hap, përnjëherësh bëhesh gjarpër që të kafshon. Vajzë që kafshon, e? Vërte, Pjetër, Kush ta ka mësu ty këtë prallë? Tashti unë po iki, se po m'i bahet vonë grus për me shku në shkollë, ai lumi, unë i lumi. E si more? Vajzë lakuriqe pra. Vajzë që kafshon more dreq. E, e, po. Si tha më shti tha? Ulkoja tha kishte tre klysh. Edhe ajo tha, Gjitë e mi kanë m'u shterë. Pa, pa ajo tjetra, se ajo, ajo Laura lakuriqe. E, e, që bëj gjarpën e mulloj me të kafshu, fap. Fap, fap, po. Or Kol, alla ile se të je ma i knushëm. Ma ku desh me dalë Pjetër Zeka me ato fjalë? Më duket se e pati fjalën për cucën ai llapazan. Po ja marr të keqen asaj. Se një e pesaj po i çon të rerët në kurull, edhe grave tona po mëso shkollë. Besa, unë nuk e di se ku e pat fjalën Pjetër Zeka, or Kol, veç oh. nuk jam aspak i mendje me ty. A jemi mor ata? Ai, a mu. Si, a jeni mor burrë? Jemi mor, jemi. Jemi, jemi, jemi. Ma na pështini ma vetë Allah ile. Burra po flasin këtu. Nuk jam aspak i mendje me ty, or Kol. Se gruaja edhe pa shkollë, po me lëshu frenin ajo copton dhëm. Po çdo i duhet shkolla asaj po, pa. Po, se grus nuk i kanë hije mend. Asaj i duhet bukuria. Rujna zot prej grave me shkollë. A jo, dhe jo. Grus pa shkollë do të m'ja pas frikën. E asaj me shkollë. Or Kol, se nuk është punë shkolla, ty se gruja, sa do me zonë prap gru metet. Burr nuk bëhet kurrë, veç me ka përcy ylberin, po? Si lumon, gruja ime do të mësoj me shkru me knu, a, a, a. Pa e besa, a, e, b, po ti more qyqar, si s'di veç me vu nja gisht për një letër, po që në... Na jemi burra! E na duhet sundojmë. Po pse për pat ka thonë kur si e grua? Po besa po atë grun teme nuk e la ju or Kol e du për vete. Po ti mos u tut more prek se s'është ta marr kush grun tate, jo. Or preng. Unë kam ni se don me lanë të fejumin, aja me shku me marrë një tjetër. Si po ke pa ti kështu tash i zgjedhin gratë burra. E voj botë si ke ardhë. Rrumbullak e lëpshe e koka e mollës. Po të jetë kështu është turpi i katunit. Pali bre. Pali si ka me duru këtë. Se mos me pas ju turpin more, që flisni nalt e poshtë për te. E don me shku prap në hekurudhë me. Mirë po, ti don me shku në hekurudhë. Vajzës gjinit i pëlqen puna me djelm. Ka dalë mensh. Nderi i grus asht në shpi, me macen te vota. E pra kena me shku prap në hekurudhë, edhe sa për atë nder ju majni për vete. Nuk ban more me fol keq, jo. Dijeni se ne atje kena me kenë nderi i punës e kena me zbatë. Vjet kena qenë dy vajza. Simjet do të shkojmë të tana, për inat atyre që flasin keq. Hapi i grus është deri te kroni. Nderi i saj deri te praku i shpisë. Po ti e re o Dile, s'merr vesh nga këto punë. Vëllesh. Deshta me pyet dhe unë një send. Fol sa të hajë gjuha ti Orfis. A me ty po Orfis, gjithë ditën e lume, urdhë fol. Ju folët për nderin e grus. Po. Po nderi i burrit ku është? Në pyll, në pyll është, aty ku neshet me ukun. Po, në mejhan ku pihet raki, dhe në kuvend midis burrash. Po, edhe te gishti i pushkës. Po jo te, jo te gruaja, gruaja është për turp. E ka nxjerrë edhe Hirgeni një cucë që ndëroi gjithë krahinën. E kush ju jep ju këtë drejtë me marrë cucën nëpër gojë? Si more kush do jep? Ne jep kjo Orfis, jemi burra. Po si more burra që kërkoni me u gjind në sherr, kohë pa kohë. E po të ishit gra? A besa po të ishim gra ne do të flisim ma shumë, po që dhe na shkurtojnë gjuhën këta, burra. Burri, po po, burri lidhet për fjalët, kurse gruaja për flokë. Rujuni mos jau presin ato dy. Po ju, a e dini të vërtetën mbi të? E çfarë me ditë Orfis? Ne na mjafton edhe kaq. Aja turp në katunin tonë se shkoi në udhë të hekurit. Po në hekurudhë kam qenë edhe unë more shok, po këta... Një kështu është, si më hangri kjo. Pa e do me lanë të fejumin, pa e merr vesh. E ka shkel zakon e pleqvet, e ne do t'i qesim kokën asaj. E këtë pas ka brejt meraku se cuca e la të fejumin. Po si po. E, ka dalë para burrash që shku i ra vlefta kopure, Orfis. Po ju, a e njihni cucën? E njohim Orfis, e njohim. Edhe atë cucë e mirë, boll për së. Pa gojët e tyre s'po mbyllen. Po mirë atëherë pse flasin kështu pa shok të Se jemi burra, më i flasim, me na vjen turp. Moj për të janë përhap gjithfarë fjalë. Ju more keni Jo, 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 I ta kanë përhapi, ta. Cuca nuk ka qenë vetëm në hekurudhë. Me te ka qenë Dila, kam qenë unë, kanë qenë shumë të rinj e shumë të reja nga tanë krahinat e atdheut. Po mirë ju, a e dini pse bëhet kjo hekurudha? Po ha. Për ty mërlesh, për ty më preng, për ne të gjithë, për tanë popull. Këtë e di Orfis, po ajo nuk është punë cucash. Po pse dje në luftë? Nuk ishin këto cuca që luftuan bashkë me burrata? Edhe sot luftë është. Luftë për ndërtim, luftë për bukën e gojës. Po ti folju, Orfis, folju, hajde. Nuk do të ishte keq sikur tanë vajzat e krahinës të ngjanin cucës në punë e në sjellje. Ah, me të Pa ajo është e dashur, e qeshur, dhe kur të herë në punët më të vështira atë e gjen. Të lumtë goja, Fise, për besë fjalë burrash ke thanë. Apo jo, more shok? Po qashtu. Po ne na kanë fol ndryshe Orfis. Ndryshe. Po pse me i një fjalë të mos e i pa punën, më? Ora, Gjako, të 20 vetat që kena kenë hekurudh, po këto fjalë kena thënë për cucën. Por këta nuk kanë dash me i ni se s'u ka ardhur për marrë, prandaj keni pas turp more. Se cuca dilte mi burrat e ju ju bite nderi për to. E ja pa i di se pa shoh bukën, na nuk e kemi frikë gratë. He, Po atë pse merrni mërë me punën e tyne? Lidhni mërë me nësini burra. burra jemi, po. Po ju, a e dini se këto fjalë i kanë përhap armiqtë? Armiq, Si? që ka flet që Orfis. Po s'm ka shku kurrë në mend se këto mund të jenë fjalë armiq. A si ju ka shku, si ju ka shku? Jo. Se keni kujtu se s'ka në miq mo, e keni në rahati, ty fole, ty qesh, të të një pralla. Mos fol kështu ti Orkol, se ne u derdhim plumb n'gojë para se t'i qesin ata fjalë. Nuk jemi prej atyne burrave ne, jo. Armiku në ujë të turbull kërkon me peshku. Bile e turbullon vetë ma keq, me peshku ma mirë. E në gjë këtu Ortifis. Na nuk jemi nga ato burra që e trajtojnë vatanin. Prandaj ti matu mirë para se ta i thush dhe këto fjalë, se na fyn, na fyn shumë keq. Pa, pa, pa. Jo, jo, kështu, jo, hajde, shkojmë. Jo, hajde, jo. Nuk them! Moj ktheu te shtëpia mos bën hap me shku në kurth. Nuk mund të dahem shoqesh. Moj po me shku atje mo te shtëpia me nuk than. Nuk jam ty korit ken, Pjetër, ti rrejte para granis, dhe s'pate burrni me thanë të vërtetën sy tyne. Ti je burri jem, unë të du, por mrapa nga rruga jeme unë nuk them. Moj ktheu pa tham. Nuk them. Të tënëve ju ka marrë mend e stërvinë e Hirgenit ju. Fort po e te prano Pjetër Zeka, ma he gojën. E i ka mësu do fjalë të bukura se s'mi u përgjegj burrave. Zhelanja, bushtra, çuça. Besa, si burr atje do ba Pjetër Zeka. Ma të mirë fjalë në kuvend për të me motrën nuk kishe me thanë. Ma mirë fjalë burrash se sa mend grash. Kafsho gjuhën Pjetër Zeka e mos bën shaka. Në ke maraz, piuku. Grun teme unë s'ja fal sot e motër, ec me mu dreq. Nuk vi. Largohu Fiz, ndryshe do dala keq bashkë. Vetëm e vetëm e provuat shpotin tane për teme motër. E morë shpis tëndu ma E me provu tash marrësinë teme ti. Dur bre sot e motër, e Largohu Fiz, ka korit faqe burra që kam për ta shky dysh me këto dy duar. Ma parë ty, me ftyrën nyte e manej ti me motër. Tash ruju o Pal. Po burri nuk i tremet pushkës, jo hunit. Me krushk kam për ta coptu një atë hu. Ti e di mirë se kush është në motër. Mos fal! Largo moj ti. Turp të keni. Ba femna që doni me shit trimni. Pal. Po preke mi tek e prek minerin tim. E ti Pjetër largohu këtej. Tash ruju Pjetër Zeka. Djalli e merr vesh këtë punë Rfis. Edhe djalli engjëll ka qenë si gjithë engjëjt e tjerë. Dhe manej? Manej sepse kundërshtoi Zotin i vunë bisht brina e kthetra. Edhe manej? Po, manej. I vunë brina, bisht dhe kthetra sepse kundërshtoi Zotin. Ti cuc ma parë ndigjo se ç'flasin për ty, nja të bën ti. Nigjo Pal. Ti deshte me më përzanë në shpi edhe unë nuk të thash gja. Nana qau dhe nuk të tha gja. Filja më puthi e lotu me ty nuk të tha asgja. U desh ndërhymja e Fizit me pranu pranë votrës. Të lutem Pal tashti më nigjo. Pali ka për të nigju cuc. Të paktën për hatër tim. E mirë atëherë. Urdhno e fol, po të nigjoj. Vetëm për një gja më vjen keq Pal. Se të dy të njëjtën gja dum, por s'po merrena vesht. Edhe ti edhe unë zemrën ja kena falë partisë. Por ja që ti kujton se armiku na lufton vetëm me pushkë. Pa të kujtohet ç'na tha sekretari i partisë shoku Bardhok. Armiqtë përpiqen të majnë pushtume mendjet e njerëzve. Po ti, a e kupton sa e randë është me të fol kush keq për motrën? A ke ni se ç'thonë për ty? Ke korit Hirgenin. S'është e vërtetë që ka korit Hirgenin. Po po, është e vërtetë që kanë fol, pa e din ti se kush i ka nxjerrë këto fjalë. E kush? Minjtë e arave fshehur ndër vrima. Po njashtu është mor Pal. Dëgjo cuc. Nije burrnesh si do me u tregu, Merre pushkën e hidhe krahit e shkojmë i njekim bashkë, edhe unë edhe ti. Atëherë kanë me quajtur Nora e malevet dhe Irgeni ka me të majtë si bijën e vet se ja zbardhe faqen pushkës. Ai po të lypet edhe ajo ka m'u ba im vlla. Veç duhet me e ditë se fjala është ma randë se plumi. Plumi vret nji, kurse fjala vret dhetë, njëqind. E pra na duhet me vra fjalën e tyne po deshëm me fitu. Kjo asht ma e vshtirë se fjala metet n'menjet e njerëzve. Pasha bukën luftë e saj është ma e vshtirë, se gjuhët që përflasin mshifen nën gojë. E di moj që bota ka fjalë të marra po ja që s'mundem me duru ma marrëzina. Ja ku po ta them faqe burrësh or Fis, se kush ka me fol keq për cucën, e di që kjo s'ka faj. E pra kush ka me fol keq për të ka me hangër kryt e vet e s'kam për ta lanë më gjallë si Pjetrin. Po fjala nuk vritet vetëm me plumb. E pra unë s'mundem me duru ma, pushka i lan hallë. Fjala vritet dhe me mend, tuj tregu njerëzve cila është e vërteta. A këtë deshe me thanë cuc? Po mor Fiz. Veç marrë ka ranë me më kuptu ti ma parë se im vlla. Po turpin. Turpin e shpisë seme kush mundet me duru, e? Kam me e duru unë motra jote. Po nuk du moj që ime motër të bëhet pece me m'qit durt pas buke. Pal. A po më nigjon dhe mu i fjalë si vlla? Fol edhe ti i fjalë, se dhe ti ke met. Ne të dy kemi hudhë naj pushkë krahut dhe e dimë përse kemi hudhë. Po tash unë po të flas pa pushkë. Me pushkë, me pushkë fol. Po ti nuk je tremb diversantëve kur i ke dalë ballë për ballë e tash po i tremesh fjalëve? Po kanë të bëjnë me nerin tim or Fiz. Je nga trukeq Pal. Dhe fjalët po të majnë nëpër kambë. Si kujton ti mos se Cuca nuk e don nderin e saj? Po e mban barrën këtu e ti djersin. Ajo ka harru se është vajzë. Dhe ti ke harru se është jot motër. Uh, mundet, mundet. A të ka turpnu najherë? Hmm. Me dorën time kisha me ia nxjerrë sytë dhe e kisha hudhë maces. Dhe Elës rrollati Jirgenit e verbët. Kisha me ja qeth dhe kryt, ashtu si banin të parët tanë për me tregu me gisht se është ajo që desh me u ba burrë, ajo që bani 101 të zezat. Ça po ban ai mor Pal? Po i mëson vajzave shkollë. Po fjalët e hallkut dhe brimët e gardhit nuk mbyllen kurrë. E mor fis, mor fis, ty nuk janë pi najherë dhamët prandaj duken t'amla kumllat. Ti kot m'detyrove me u tërheq kur Pjetër Zeka lujti me nderin e si me motrën. Kafsho mor gjuhën e mos fol marrëzina. Se nuk është vetëm motra jote, po është dhe motra ime. Janë dhe motrat e gratë e tjera. Si kujton ti mor se ne kishim me e lanë Cucën me i çu vajzat rrugë pa rruga? Mirë o mirë, po për teme motër flasim. Edhe për time flasim. Po jo si për Cucën. Sepse atë e kemi vunë krye të punës. Si nuk e kupton mor Pal se ajo po përpiqet me i hap sytë shoqeve? E kuptoj mor fis, e kuptoj, po ajo ka lanë shteg gjuhët botës se e ka dajë burrë. Mirë mor bani. E kishit fiju që në djep. Pse me atë babën e vet do martohesh ajo, a? Ti je i ri e flet tamam si ata stërgjyshit tanë në këtë pikë. Pse si kujton ti se ajo s'ka për dash dikë ma vonë? Atëherë kishe me u bind marrëzinë teme ti. Mos ki dert se edhe tash u binda në marrëzinë tënde. E pra, don s'don ti dhe në fshatin tonë do bahet dashni. Po ti duhet me ndihmu Cucën me i dalë përkrah se boll po i pengon armiqtë. Po si, po si, armiqtë kanë punë tjetër veç se të merren me teme motër. Po, me motrën tënde. E çka është kjo? Tjetër histori? Lexoje, lexoje. E pra, lexoje. E di që nuk do ishte keq me u regjistru dhe ti në kursin e saj? Unë kursin e saj, e, unë i shërbej kësaj partie me pushkë, e sa për shkollë, le të shkojë fëmija. Ha, lexoje. Na, Komiteti i Maleve, e kemi dënue Cucën me vdekje, se... Çka më sheh ashtu Fis? Asgja... Pse nuk vazhdon ma nej? Ça me vazhdu punë mbledheshe? Mirë se po vazhdoj vetë. Ka korit hirginin e tanë krahinën tuj shku në hekurudhë. Na Komiteti i Maleve tuj pa se ajo për turp e faqe të zezë nuk po heq dorë nga puna vet, kemi vendos me e dënu me vdekje. Po ti ku e gjete këte oj Cuc? Tash tri ditë ma kanë çu në shkollë. Ata janë tremb kaq shumë sa s'po dinë ka me ja majt. A doni me ju thanë se i tash kena fitu mi ta. Si do me qenë duhet me marrë masa ty. Ai se paskan ba gja të madhe, prandaj duhet me marrë masa. Jo, kjo është tjetër punë kjo. Unë mendoj se ti Cuc duhet shkosh në qytet. Atje po shofim e sigurojmë ndonjë punë vetëm për pak kohë. Mu nuk më duket se është punë e mirë me braktis fushën e luftës. Mandej asgja s'ka me ndodhë mër. Ej, mos qesh se nuk janë lojna fëmijësh këta. Fis, po frikësohet im vlla. Kush moj? Pa ju mos u tut Pal. Unë nuk jam tremb gjithë atyne fjalëve që janë thanë për mua jo ma kësaj letre. Po vjen edhe nana. Oj nana. Ha. Si ka thanë i moçmi? Na bijtë e dekës jena, e dekën e kena borxh, apo jo? Po, ri Po puna është si me dek, Pal. E si është puna, Pal? Nan. A? Cuca duhet shkojë në qytet, po ajo s'po don. Si thu ti, nan? He. Ai, guri ra në vend vet or bir. Ri Cuc, dëgjo mu, burrat kanë ma tepër mend se gratë. Jo, nan, gjithkush ka mend të veta. E pra nana jo s'don me na nigju ne burrave. E po gjithkush ka mend të veta, bir. Haj paça sa malet moj nënë, po ti je nëna më e mirë në botë. Po cila vajzë foli keq për nanën e vet. Unë po largohem kënej, se ju jeni të ri e keni pralla plot. Hajt. Oj nuse. E di çka bëjmë? Ma mirë po shkojmë e këshillohemi me shokun Bardhok. Po, pse me e shqetësu sekretarin? E kur ka thënë ai se duhet m'u frikësu kërcënimeve me heq dorë nga puna? Pa ju e dini ma mirë se unë se sa herë e kanë kërcënu atë, pa është tërheq ai ndonjëherë? Pa e dikush vdes se u rrëzu nga shkami, dikush në hajni se u mur nga plumi i rojës, dikush për ifatit, e dikush në ballë të luftës. Mor po ju pys ju burrave cilën vdekje do të zgjidhni. Ashtu le të bëhet. Si ja keni çu me punë herë? Mirë deri tash. A keni nevojë për ndonjë send? Mujsh me na gjeti makinë qepse. A, gja e vogël besa. Po i tash më. Me vullnetar si jeni një? Do të vinë edhe vajzat tjera. Fizajdari ku je, mare ku je, iua! Çfarë ka ndodh, bre, çfarë ka ndodh? Po i moton pyllin zike qafa isha rrethu e kriminelët e iua! Ma sill një pushkë, moj! Shpejt! Pani za fshatit preste breku! Or fis, jam në hall për të. Duhet me bind që të shkojë në qytet. Po ti s'e njeh Cucën e po e mushmin e saj s'ka burrë me këty, jo unë e ti. Ju priftë e madhe. Hajt mirëmeçi pra. Ju priftë e mara. Hajt mirëfis. Mirë se rrim, cuc. Mirë se vjen. Drane. Për të mirë, nëse po më dukesh prisha qef. E mirë zeza, thuj ma mirë. Hej, lum e lum. Babës t'i kanë thënë mos me m'lanë me ardhë në hekurudhë me ty. Pse? Se nuk e di, po kështu i kanë thënë. Po ti pse erdhe m'u anku për babën tënde? Unë për babën tem? Shiko Drane. Kush do e ngre veten nalt? Dhe po deshi po vete zhyt në dhomë. As unë askushi nuk ka me të dhanë mend e veta. Ti bën si të vi ma për dore, mu më duhet me met me do shoqe të tjera. Po jo, cuc. Mua s'më ka shku ndonjëherë në mend me u da prej teje. Kam me të ndjek kam a kams. Dhe Fizi sa herë që e takoj, më thotë se na duhet me luftu pa u rrëzu asnjëherë për Ja paça namin atij Fizit. Pa kështu i kishte fol dhe babës tem. Edhe baba jot me ka m'u bind është sy pa krem. Po, nuse. Kam ardhun sot E të bisedoj me babën tënd, si thu? Boll mirë. Dilosh. Urdhno. Sot ke mu ba ti mësuse. Po si? Ke mu mësu abetaren, mandej vazhdojmë si pritet fustanin. Që lamë herën tjetër. Po. Po si? Sot javë do të bajmë edhe i drekë në shpinë e Dilosh, me ato që na Po, nodhën. i cuc. Kam bisedu edhe me Fizin. Me gjithë qejf. Drane. Hiç mos u bëj merak. Faleminderit, cuc. Ka dalë Drane, se po vi dhe unë me ty. Hajde pra shkojmë. Cuc. Punë të marë. Mirë meç. Mirë u pafshim, cuc. Ju priftë e mara. Burrave duhet me ja ni fjalën, cuc. Burrat janë ma të fuqishëm se ne. Nuk vim kot na në shpi të burrit. Pa e di moj File se burrat janë ma të fuqishëm se na. Prandaj duhet me hesht e me kry çdo porosi tyne. Pa din ti moj motër? Se vetëm burrat kanë drejt me fy e me knu. E grave u duhet me duru fymjen dhe nuk u lejohet me knu. Pa e din ti moj File. Pa i ka pas ndodhë në malësi, që edhe gratë i kanë para lahuc. A thu? Kanuni nuk lejon. Po dhe ata kanuni pat dënu mos me u martu, se thonë u banë si burrat. Pa i kështu po ndodhet tashti. Nuk po lanë gja pa thanë për ne se du me knu si burrat. E derisa t'i mësohen veshta, kanë me thirr u prish zakoni i maleve. E manej si ka me ndodhë, cuc? Burrat kanë me u bë gra e gratë burra? Jo moj File, pa i secili ka venin e vet në jetë. Përkrah njëri tjetrit, kanë me punu s'bashkut e me menu s'bashkut. Jo, unë nuk di shumë. As nuk di se si ka me ndodhë, veç di me thanë një gja. Se dy gjela në një vend nuk munden me knu se ja hanë kryt njëni tjetri. Duhet me qenë njëni pulë që të knoj tjetri. Ndaj gruja është pulë cuc, nuk është gjel e duhet me lëshu udhë. Pa e mos me lëshu. E çka me ba atëhere? Asnjë pulë moj nuk është ba gjel deri më sot. Dhe kur knon si gjel, asaj ja presin kryt se thon djell kobej. Për mu le dalin ku dalin oj nuse. E pse? Kam vendos mu ba gjel. Nuk din me knu veç. File. Kur në? Deshta me të pyet. Po ti, a je me mu? Unë kam burrë ma parë. Dhe burri është jeta e grus. Kur përshnesin thonë si e ke kryt e shpis, do me thënë burrin. Me më thënë Pali, unë vi në mbledhje me ty. Unë e du shumë Palin. Po edhe unë nuk jam ty i tasha. Edhe unë e du shumë një me shpirtin tim. Po edhe ty du shumë se të kam nusën e vllajt. Ka dalë ka dalë se u bane gjel me tamam. Pa i sa du moj File, fort e fort. Se ti ma don shumë tim vlla dhe ja nigjon fjalën. Ti mi e gjetë motër në këto çaste të vështira dhe po vun për shkakun tim. Dhe në të thanë gja për mu, i thuj se cuca të do fort. Aq fort, një me shpirt në vetë. Besa edhe ai të don fort. Me gjitha të thuj ka vendos mu ba djalli i krahinës dhe jo vetëm i Hirgenit. A pra fillove me knu? Kujdes zanin pra. Dhe sa për burrin tem, Mos u bani merak, unë jam mësuse, ti e din. Po. Dhe e menon pse nuk mund ta marr atë njeri. Vetëm për një gja më vjen keq. Fizi më del krah. Nërsa im vlla jo. Mos është Fizi? Çka je tu i thanë oj nuse? A thu? Paj ti ke lujt mendsh. Ai asht shoku jem më i mirë. Sa herë që dëshprohem thotë, qëndro sokoleshë, na do të fitojmë. Po manej, manej që të ka thënë. Vetëm kaq. File, deshta me të pyt. A e din ti, çka është dashnia? Po si moj e di? E çka është File? Me t'rraf zemra, me t'u marrë fryma e me t'u pre krejt gjymtyrët. Po ku e din ti? Ma ka thënë Pali. Po ma parë si me ma thanë Pali, unë e kam provu vetë moj po tek ai, por unë s'kam ditë me e thanë më përpara. Ditke dhe ti me knu, e? Kështu pra, o Pjetër Zeka, rrëfimi yt përputhet me të vërtetën, po, gjer një farë vendi. Ajo është largu nga kolegji dhe është e mallkume se mësimet e zonjës i vunin nën kamë e shpirtin ia shitit paudhit e kush do kish kon mas saj? Ajo ka shtëpinë e vet, Dom Mark? Po ka harru shpinë e Zotit moj Martë. Dhe në vend që besimtarët i falen Jezuit, po e kthejnë rrugën për në shpinë e kulturës. E për këta vllazën tanë të krishtenë, të gjithë ne duhet me kujdes për t'i kthyer në rrugë të drejtë. Na shikojmë punën tonë, Dom Mark. Po mëshirëploti shikon punën e tanëve, Zef. Ai shef edhe punën e Dranës, bijës suj. Se me bijë? Po, Zef, po. Shtëpia e Palit asht e mallkume derisa mren mani të përbuzurën e zonjës. Atje mlidhen grania. Po lëvdu kjoftë Jezu Krishti asaj shpije nuk i bekohet ma buka, e ata njerëz nuk hanë ma bukë të bekume. Ne nuk jena largu kishës, Dom Mark, që mos me na e beku bukën. Mirë, moj Martë, mirë. Veç Zoti i shef të gjithë ata që shkojnë mas njerëzve të mallkum. Po Cuca nuk asht e mallkume. Hesht ti. Prit ma parë të flasin të mëdhenjtë. Ti je ende e re dhe duhet t'i nigjosh prindët e tu se nuk ta duan ndonjëherë të keqen. Po ajo nuk asht e keqe. Moj pusho po të them dhe ti matam. S'ke mësu me fol edhe ti kur s'duhet. Është e re, Zef. Dhe nofta i pëlqejnë marrinat e rinisë. Sidoqoftë ju duhet të keni kujdes se i riu gabon lehtë. Ja vetë ajo Cuca arriti të ngrejë dorë dhe kundër Zotit, e cila është ajo besoj se ju e dini. Gjithsekush zjarmin e ndez në votrën e vet, Dom Mark. Po moj Martë, po. Veç mos harro se Cuca po ndez zjarm në të gjitha votrat e krahinës. Pra edhe në votrën tuj. Qe një zjarm i tillë, që ba me e lanë ju ka me ju përvlu me gjithçka keni. Unë kam qenë dhe vetë për të pa në atë shkollë. Po? Nuk ma është duk se ban ndonjë gja të keqe. Tash nuk ta zhdukun gru. Po në të baftë ndonjë kopili atëherë çfarë? Po Cuca është e Moj mirë o babë. pusho po të them. Mos u nxej, Zef. Mos u nxej. Bija jote do ta kuptojë të keqen edhe me fjalën tonë. Ajo vetë ka m'u largu prej s'mallkumes. Me dashjen teme kurrë. O, bre burrë, se nuk e kena gjetë në rrugë. Mirë, moj Martë. Po nesër? Nesër vajza ka me të ardhë edhe natën vonë. E ka me të shku edhe në kurulë. Po, Se kështu bani dhe Cuca, ha? E rinisë i pëlqejnë marrinat, Zef. Ja po e pysim ne, si është Cuca moj bijë? Boll e mirë është, Dom Mark. E mirë për punë të liga. Për punë të mira, babë, po Dom Marku. Sa po të them? Mos. Aty të rrish, moj shtrigë e shtrigave. Dhe pa me shku dhe një herë atje me shoqet, ke me pa dhe ti se çfarë ka me ndodhë. Heu, na paske ndërmend dhe ti m'u harlis rrugëve, a? Me pa dashni si e motra Palit, e manej me m'ardhë me m'tregu këtu cili është zakon i mirë, e cili është zakon i keq. Po Cuca është shumë e mirë, o babë. Po të them se po ta shkul atë gjuhë deri në rranzë. Na paska hek edhe shaminë e kresë, pa ne ma. E shikon, Zef, rinia është si flaka. Digjet edhe nuk din pse digjet. Ajo na mëson si me rujt veten e si me u sjell mirë. Po, po, me ba si ban ajo. Ajo kërkon me na çil sytë. Kurse unë kam me ta marrë shpirtin. Kërshanët. Bab! Kërshanët! Mos, bab, mos! Po luj me verit, po them! Mos, bab! Pashnja të Zot mos! Do bëjna gazi botës. Mos! Mos! Mos, Jo, bab! mirë. Isha tu i kalu rrugës se nigjova do fjalë të bukura. Për faqe të zezë, e marre shpisë. Gjithkush teshat i lan n'shpi t'vet. E papastër men me ja pa kush i nen po në oborrin e vet. Ashtu është. Me përgju nër birat e gardhit nuk është mirë. Nuk erdha me përgju se boll i kam nigju fjalët e tua rrugëve. Mirë se ke ardhë bi, bukë e krypë e zemër. Si je nënë? Desh e mira. Mirë. Baba Zef, a je burrë? Ke dëshirë me pre floka? Ja ku i ke flokët e mi. Pre, pre, se dhe Dom Markut ka m'ju ba qefi. E mandej më kthe përshnetjen e mikut. Ty munet me t'i prejt vlla Cuc. Pa qeke po ta them. Se ime bijë mas dekës seme ka me dalë prej prakut dhe ka m'u harlis në përmbledhje. Nuk asht trimni, me pre flokët e sa të bie, se turpi ty ka me të ngelun përsëri. O, bukur besë, bukur dhe mendume me mend plaku. Se gratë nuk kanë turp. Lëvdu kjoftë Jezu Krishti. Mos u grindni. Të gjithë krishterët e mirë duhet merren vesh mes tyne, me paqe, me urti. Po Dom Mark, po ti nuk fole me paqe me urti tu i vjellë ner kundër Cucës n'emën të Zojës. Të gjithë duhet me i shërby Zojës. Ma të bukur përgjigje nuk kisha me të dhanë. Unë nuk e fsheh qëllimin tim, si fsheh ti qëllimet e tua Dom Mark. Nuk erdha këtu me i shërby Zojës, por fshatit tim. Që ti me ato mësimet e tua ke lanë gjithmonë n'errësinë. Drita e Zotit nuk është errësinë. Sa vetë kanë met pa shkollë në krahinën tonë tu njek qorrazi këshillat e tua. Ata as emrin e tyne nuk dinin me e shkru. Se ti e shifnje matullës, tu lyshe gishtin e dorës me bojë, me vërtetu shkresat që u duheshin. Kjo ishte dija tyne, që ua dhe ti me mësimet e tua të fesë. Boja e zezë e gishti lymë, e një tash. Përsëri po don me pengu përhapjen e ditunisë, tu i folë poshtë e nalt rrugash me kërcënime, se kush ka me më nigju mu nuk jo ma beku bukën. Ja kjo është errësina, që doni me shpërnda ju në emën Zojës në altari i shenjtë. Pa kështu i shërben Zojës ti a? E pa fe. Ti më ke lanë pa fe që s'vogli, po për këtë nuk më vjen aspak keq. E mallkume! Armiqtë e pushtetit flasin me këtë gjuhë. Si, si? Armiqtë e pushtetit, baba Zef. Ata janë votër e huj Cuce në shpi teme nuk kanë punë. Edhe në shpi teme nuk kanë. Pa e din ti baba Zef se më kanë dënu me vdekje. Pse ori bijë? Cuca është e mirë, babë. Kush të ka dënu? Komiteti i maleve. Se paskam korit krahinën tu i shku në hekurudhë. Paskam lanë të fejumin e po bëj gratë e fshatit si veten tu i dalë mi burrat. Më kanë pru edhe letër. Më fal. Lexoje, Dom Marku, se ti din me lexu. Ku di unë se kush e ka shkrujt këtë letër? Po si duket ti ja ke ba borxh me pausinat e tua. S'e jep kanuni Don Mark me vra një gru. Si do me qenë. Shqiptari s'e ka pa kurrë një marri të tillë. E ma parë se me ja pre flokët sa të bie, mi pre mu. Mi pre se pa droje ka me dalë midis fshatit me kry qethën. Babë! Dhe ruje ti dranën, mos e çoj unë në rrugë të keqe. Mos fol ashtu, ej cuc! Nuk pres flokët e kujt. Druhesha. Jo, ori cuc. Po është vështirë me u thy zakoni. Po ata burracakët, a me gratë merren a? Por përderisa kanë vu në shenjë këtë cuc, do me thanë se ju ka djeg fort punë e saj. Mirë se erdhe, cuc. Bukë e kripë e zemër. Ulu bijë. Faleminers. Atëherë për mu nuk ka ma vend në këtë shpi. Këtu ka vend për gjithë miqtë Dom Mark. A Jozef, o shtriga e mallkume, o unë, gjaku ujë nuk bahet. Mandej zonja e papërlyme nuk ma lejon të qëndroj nën një kulm me te. Atëherë, të qoftë rrugë e mbarë, o Dom Marku.